Në Medine, në atë periudhë, në atë kohë, ka qenë një komunitet jehudi kanë jetu. Pse, hoxhë i nderum? Jehudit ose hebrejt, po. Para ardhjes pejgamberit alejhi selam, ata vetëm se ishin të lajmëruar, domethonë në, në librin e tij në Teurat, në librin që ishte zbritur Musës alejhi selam, se do të vjen një pejgamber i Zotit. Dhe pikërisht përshkrimi sipas teksteve të Teuratit, domethonë ka qenë Medinja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qyteti me hurma. Po, qyteti me hurma, domethonë sipas përshkrimit, ata e kanë ditë se qyteti më i përafërt ose qyteti adekuat i përshkruar në Teurat është Medinja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo ata kishin ishin stacionu në Medine duke mendu se pejgamberi do të vjen nga soji i tyre. E qartë. Dhe ata nuk e dinin se me një farë mënyrë ata nuk donin ta pranonin se pejgamberi do të vjen nga arabët. Në shpellën Hira, veç ma po, kish ardhë. Vetëm se kishte ardhë, domethonë, pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Dhe pastaj, kur vjen pejgamberi në Medine, megjithëse ata e dinin se ky është pejgamberi, mirëpo ashtu qysh i përshkrun Zoti hebrejt, dhe ashtu sikurse na sot i shohim, me një farë mënyre sot është ajo pasqyra e vërtetë për atë që na lajmëron Zoti i Madh në Kur'an, që kanë qenë para 1400 vjetëve dhe në vitet, në vitet e kaluara, me shekuj, me, me, me radhë. Gjithmonë kanë qenë ata që i kanë ndryshu të, të vërtetat. Andaj dhe Zoti shumë mirë thotë në Kur'an, juharrifune el kelim, Domethonë, i tjetërsojnë fjalët e Zotit, i ndryshojnë fjalët e Zotit. Gjithmonë ata veprojnë dhe jetojnë që çdo gjë të jetë në favorin e tyre, duke duke i shkel tjerët. Dhe kështu ata kanë kanë jetu dhe kështu sot sot jetojnë. Mirëpo, deshti Zoti i Madh që pejgamberi sa të vjen nga arabët, nga prejardhja e Ibrahimit alayhis salam, ashtu si është përshkrujt në historinë e, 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 e pejgamberëve. Dhe kur vjen pejgamberi sa vjen në Medine, megjithëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shfaq gjitha mrekullitë profetike, ata prapë se prapë nuk e besojnë. Rob të inatit. Po, kanë qenë rob, kanë qenë dhe janë rob të inatit, sepse ashtu atë që e thash, gjithmonë janë njerëz që veprojnë për vetveten, duke i shkel, duke i shkel tjetrin. Mirëpo megjithatë, ka pas prej hebrejve, prej jehudive, që kanë qenë të ditur dhe intelektual të asaj kohe, sikurse Abdullah ibn Selami, kur ka shku dhe ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe ka shku, ja ka parashtru tre pyetje, dhe në ato tre pyetje ka është vërtetu se ky është profeti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Megjithëse Abdullah ibn Selami ka qenë më i dituri në mesin e hebrejve. Dhe kur e pranon Islamin, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot ta thrasim popullin popullin tonë, t'i thrasim hebrejt, po. edhe pyeti se çka kanë me thonë për mua. Dhe kur i thret pejgamberi sa, Abdullah ibn Selami ishte pas perdes. Çka mendoni për Abdullah ibn Selamin? Ata thanë është njeriu i mirë, është njeri, është i miri i të mirit, është më i dalluari në mesin tonë, na e vlerësojmë, e ngritimi, është është njeri me peshë. Mirëpo, kur i tha pejgamberi sa se a, a kishit besu se Abdullah ibn Selami e ka pranu Zotin dhe e ka pranu pejgamberin, ata u çoroditën, nuk, nuk donin ta pranonin. Dhe kur doli Abdullah ibn Selami dhe e tha eshhedu en la ilaha illallah wa anna Muhammeden rasulullah. Të njëjtit, ata që e lavdruan Abdullah ibn Selamin, të njëjtit filluan ta ofendojnë. Këta janë jehudit që na i ka përshkrujt Zoti, po që të njëjtit dhe pikërisht këta që i ka i përshkrujt Zoti i madh në Kur'an, të njëjtit i shohim na me sytë tona. Mhm. Sot gjenocidin më të madh që po e bëjnë në tokë janë pikërisht ata. Pikërisht ata. Po na megjithatë, ne jemi ata që duhet vazhdimisht t'i lutemi Zotit që Allahu t'i udhëzojë. Absolutisht. E Zoti e din më së miri se kanë ta udhëzojnë edhe kanë ta ta ndalë dhe ta ta ta, ta përqendron në devijim. Ndoshta me ndërlidh këtë se dikush mundet me thonë çka i përzit ishte këto dy tema. I përzita me qëllim që ajeti kuranor, nata e Kadrit për të cilën flasim, ka zbrit në shpellën Hira, ndërsa komuniteti jehudi nga Jeruzalemi, nga. Po, Jeruzalemi ja, është nis në në drejtim të në drejtim të Medinës me e prit profetin. Domethënë ata kanë e kanë pranuar që ka me zbrit diçka. E kjo është ndërlidhje domethënë.